Përshëndetje të dashur miq. Sot do të përgatis për ju një rolje me banane që quhet banana split. Ju nevojiten 3 të bardha të vezëve. Fillojmë të rrahim me mikser. Këtu kam 100 gram sheqer, nga këto 100 gram hedhim vetëm gjysmën, kurse gjysmën tjetër e lëm për më vonë. Një sheqer vanilje. Dhe kështu vazhdojmë dhe i rrahim, derisa të bëhet shkum. Në një enë tjetër, hedhim 3 të kuqet e vezëve, fillojmë i rrahim me mikser, si dhe shtojmë sheqerin. E kam rrahur afro 3 minutave. Të dyja masat i bashkojmë duke i përzirë nga dalë. Në një sit shtojmë 75 gram miell, 25 gram niseshte, një lukë kafe e pluhur për pjekje apo peciv, si dhe 20 gram kakao. Të gjitha i sitim mbi masën e rrahur me mikser, që të gjitha të përzihen nga dalë. Mbi një tepsi të madhe, ju nevojitet një letër kuzhine, si dhe një formë 40 me 30 cm. Nuk është pa tjetër të keni formë, thjesht shtrijeni ashtu mbi letër dhe e gjitha kjo të piqet në 175 gradë, rreth 8 minuta. Ja dhe pandespanja është pjekur, nëse keni përdorur formën, atëherë largoni pandespanjen nga forma me ndimin e një thike.
ju nevojitet një letër tjetër, mbi letër hidhni pak sheqer në mënyrë që prandaj spanja mos të ngjitet. Bëjni duart pak me ujë dhe lagni letra në mënyrë që letra të hiqet më leht nga pandispanja. Nga pjesa më e gjatë, filloni të mbështilni letrën me pandispanjen dhe lërini kështu të pushoj që të ftohet, ndërko për gatisin dhe kremin. Ju nevojitet 400 ml ajk e ftoht, 'Filloni ta rrihni me mikser dhe ndërkohë shtoni 2 forcues kremi. Kremi nuk ka nevojë për sheqer, pasi që më vonë do ja hedhim dhe copsat e çokoladës. Ja dhe kremi është gati, shtoni 50 gram copsa çokolate. E hapim pandispanjen nga dalë në mënyrë që mos në prishet. Se dhe hidhni kremin mbi të, duke e shtrirë mirë. Tu kam dy banane, i kam prerë në mes dhe i kam renditur. Filloni ta mbështilni nga dalë me ndihmën e letras. Dhe pasi që ta keni mbështjellur, atëherë kjo duhet të pushoj rreth 1 orë në frigorifer. Pas 1 ore, shkrijem 100 gram çokoladë për gatim mbi avull. Pasi që unë nuk isha një enë kaq të gjatë për rolen, unë përdora një tepsi dhe çokoladën e shkrirë hidheni mbi role dhe shtrijeni. Tu kam çokoladë bardhë, kurse ju mund ta dekoroni sipas dëshirës.
Rolejajon banana splita zgate, dhe ju mund të servone me një kafe apo kakao, qëfar të dëshironi ju. Miq të mi, faleminderit shumë që më ndiqni dhe miru pafshim dhe në herën tjetër.